Ndonë se jemi në dy ditët e fundit të muajt shkur, disa pemë frutor, si që janë kumbulla, zerdelia, janë në fazën e lulëzimit. Agronomi Shërivisha thekson se pavarësirë se është herët qelja e luleve, në raport me një vit më parë, ky sezon duket më premtues. Është herët qelja pemba. Normalisht ne s'mund të ndalim sa është përqes biologik, por unë shpesoj që mos na përsëritin atë dëmtimin që kemi pasur vitin e kaluar. Por femrat duhet të kenë shumë kujdes, sepse biologjia e lulës vazhdon dhe pasi marrë gjithë cikli, femrave na ankohet sepse kemi pas dëmtimin. Dëmtimi është shishish në lulëzim, se lulëzimi nuk bëhet gjithë për një herë. Lulen në pemët frutor mund ta dëmtojnë ngricat. Lulen dëmton ngricat e hershme të pranverës. Ngricat, e specie më shumë janë bërthamorët. Një nga ato është kajsia ose i themi ne fshaqe zerdelia. Janë disa tipesh, dalim edhe tek pjeshka, janë të hershme amajt, që janë shumë më vonë sa vitin e kaluar. Vjet ka paqelin të kohë, si vjetim pak më vonë, më mirë. Pas qeljes së lulës tek pemët frutor bërthamor, vijon lulëzimi edhe tek pemët frutor siç është molla, dardha e të tjerë. Për të gjithë kultivuesit e pemëve frutor tashmë me mbylljen e muajit shkurt, sipas specialistëve, duhet të mbyllet edhe procesi i krasitjes.